Haide, bre, doctor. Haide, bre, ciure. Ce? Ce fiu? Ce kjo paska vdekë në vend? Paska vdekë, a? Me e se shkë i shkë në vend? E këtë dhe? Qa e paska në gjitë që atje? Kukus se veta mërë doktor rritën që kjo shka u bo mërë me to, a thosh ka... Qka të fatu ju edhe ti? Edhe për mu tha u dekë në vend. Je dekë? Ah. Je dek, ajo është primarios, ose mërë zëtë s'ki shkaj bënë, jenë dek, jenë ma vajë të ti. Hajde. Zotri Poleca, për vjem që pak më mnimu? Ha? Qa ko kjo? Një mam të nëzirë mjë. Aj, ma zë më keqë, aj, ma zë më keqë. E, për, shka kanë captu, ma zë më keqë. Kshere që të vëdhe hermije, bre. Ha? Ka vdek, va. Vdek, ha? Ka vdek. Ski shepan, doktor Rehme së prita shti, lajmëraj dikujt. Qata, shka duhet mi thujë, mi mora ti? Tash unë i lajmëraj ata, vish paketoni ju këta sës. A, e që unë i paketoj në resi, tash i bëjnë në vari. Kukë. Pa nale, bre. E, u be ma zë gjinu e i zëtit. O, në mëmë, bre, se gjoll jam, bre. O, limon, o, limon, bre, se gjoll jam, halo, bre. Ku, bre, gjoll? O, gjoll, be, më roshëm, limon, bre. Ja. O, bre, limon, bre. Doktor Rica ka thonë, aja është doktor primarius. Aja që ta jep diagnozën, je dek. A mërë vesh? O, gjoll, ja. U, qëfar gjolli? E, u, bre, të ri. E, u, bre, valoj, tash. Tash ka zënë ty, aje gjoll. Gjoll hamonin. Se gjoll? Gjallë, ti dhe mja prisë diagnozën dhe këtë rritës tam. Miro, tasha, që shka thoma jo? Jo, bëca.